Mendoj që drejtësia ose pushteti gjyqësor në momentin që nuk konsolidohet, nuk kemi një pushtet gjyqësor të fort, është e pamundur që të kemi dhe zgjidhje politike, është e pamundur që të funksionojë dhe legislativi dhe ekzekutivi në formën që kërkojnë qytetarët, mendoj. Fakti që SPAK për mbi 3 vjet tashmë që kanë kaluar, nuk arrin dot të japë zgjidhje një çështje shumë të rëndësishme siç e than gjithë panelistët, pra një çështje shumë sensitive, një çështje që opinioni publik e ka pasur në vëmendje interes, mediat e kanë pasur në interes, është një çështje ku gjithë paratë e taksabëkuesve shqiptar po shpërdorohen dhe duket hapur që po shpërdorohen, nuk ka nevojë as për hetime, mendoj shumë të thelluar apo të specializuar nga ana e prokurisë. Duhet të theksojmë një çast që momentin që është bërë reforma drejtësi, shumë e vërtet që dhe gjithë investimi është investimi huaj, investim i Shtetit të Bashkuar, investim i Bashkimit Evropian dhe u investua në një farë mënyrë dhe politika shqiptare në 2016, duke votuar gjithë parlamentin me 140 vota. Dhe sot që flasim, sjelljet e prokurisë SPAK-ut janë si sjelljet e prokurisë vjetër për 30 vitesh tashmë në Shqipëri, kur niste një çështje dhe humbte rrugës gjatë kohës, zgjatej shumë, dënoi një zyrtar niveli të ulët dhe me atë mbyllej gjithë historia. Edhe pse është dënuar apo është çuar për gjykim më sakt një ministër dhe një deputet, fakti që pikërisht, fakti që jo vetëm për akuzën, por dhe pjesa e që janë persona periferik të dalë nga loja, pra kanë dhënë dorë heqën, ka qëndruar një farkohen heshtje dhe më pas janë thirrur nga organi prokurisë. Prokuroria mendoj që problematikën e zvarritjes e ka pikërisht te ndërhyrja e politikës. E pat para pak kohësh ku kryeministri ndërhyri për kreun e SPAK-ut dhe ndërhyn pasaj dhe investitorët e kësaj reforme që ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse në momentin që politika, mbase dhe nga krau i opozitës, po më shumë nga pushteti, tenton të kapi prokurorinë dhe gjyqësorin tërsi, atëherë nuk do ketë hetime, nuk do ketë ndëshkime dhe kjo do jetë fusha më e mirë për gjithë politikanët për të pasur mundësinë që të abuzojnë në pushtetin format nga më ndryshme. Një pyetje konkrete, çfarë e pengon SPAK-un të bashkoj tre çështjet në një? Proceduralisht, ligjërisht... Se janë të njëjtët njerëz, të njëjtat akuza dhe për të njëjtën çështje, pra për ndërtimin e tre inceneratorëve. Unë personalisht mendoj që është një çështje, pra aty nuk ka tre çështje. Pavarësisht se mund të jetë ndarë në disa zona, pra Fier, Tiran, Elbasan, aty lidhet me një fakt që ka buruar nga një ministri dhe ka buruar nga një sjellje apo nga një qasje organeve publike. Në këtë moment që jemi para këtij fakti, pavarësisht se kush është i përfshirë, hetimi duhet ishte një me një grup prokurorësh, pra nuk mund të ndajë në disa prokurorë që vepronin bashkë,